çfarë janë dhe si funksionojnë bonot e thesarit dhe obligacionet e thesarit. Ky është buxheti i shtetit. Ashtu si buxheti personal, ai ka të ardhurat dhe shpenzime. Të ardhurat dhe shpenzimet e buxhetit administrohen nga thesari i shtetit për llogaritë të qeverisë. Buxheti i shtetit ka të ardhurat kryesisht nga taksat dhe tatimet dhe kryen shpenzime administrative dhe investime publike. Kur nuk na mjaftojnë parat, ne kërkojmë UA. Edhe buxheti i shtetit merr UA nga shtetet të tjera ose shet tek qytetarët dhe institucionet titujt të borxhit të qeverisë. Titujt e borxhit të qeverisë janë bono thesari dhe obligacione thesari. Thesari tregon se huamarrësi dhe garantuesi i pagimit të borxhit është qeveria. Dhe këto para i investon për të ndërtuar ura, spitale, rrugë. Cilët mund të blejnë bono dhe obligacione thesari? Qytetarët dhe çdo institucion privat apo publik që ka fonde të tepërta. Vlerësit quhen investitor dhe vlera e titujve të blerë quhet principal. Investitorët marrin fitim monetar si interes mbi paratë që kanë investuar. Pse është mirë të blesh bono dhe obligacione thesari? Se është e sigurt që paratë do të kthehen mbrapsht, së bashku me interesat. Pasi qeveria, që shet titujt e borxhit, ka gjithmonë të ardhura për të na i kthyer paratë. A ka ndonjë gjë që duhet të dish para se të blesh bono dhe obligacione thesari? Për shkak të rrezikut të vogël, edhe përfitimi është më i vogël se investimet e tjera. Nëse të duhen paratë që ke investuar në bono dhe obligacione thesari, ato mund t'i shesësh në bursë në çdo kohë. Karakteristika të bonove të thesarit dhe obligacioneve të thesarit. Principali janë paratë që investohen duke bler bono dhe obligacione thesari. Principali i kthehet i plot investitorit në fund të periudhës së maturimit bashkë me shumën e interesit. Maturimi është kohëzgjatja e huamarrjes së qeverisë nga investitori. Përfitimi i investitorit nga investimi në titujt e borxhit të qeverisë quhet interes. Interesi i bonove të thesarit është diferenca mes çmimit që paguan investitori në fillim dhe vlerës që merr ai në fund të maturimit. Obligacionet e thesarit e marrin interesin veçmas në formën e një kuponi, i cili u shpërndahet investitorëve zakonisht çdo 6 apo 12 muaj. Ku dallojnë bonot e thesarit nga obligacionet e thesarit? Bonot e thesarit e kanë maturimin 3, 6 ose 12 muaj. Obligacionet e thesarit kanë maturim mbi një vit. Një njësi e bonove të thesarit e ka vlerën e borxhit ndaj qeverisë 10.000 lek. Një njësi e obligacioneve të thesarit e ka 100.000 lek. Qeveria shet mira bono dhe obligacione thesari, kur i nevojitet UA nga publiku investitor. Do të dish akoma më shumë për titujt e borxhit të qeverisë? Kliko më poshtë për më shumë informacion. Ky material është përgatitur nga Bursa Shqiptare e Titujve dhe Junior Achievement Albania me qëllim edukimin financiar dhe ndërgjegjësimin e publikut mbi mundësitë ndryshme të investimit.